Atëherë, kryesia ka marrë vendim edhe për kandidatët e Partisë Socialiste për qarkun e Beratit. Ka qenë një proces që ka filluar tek bashkitë për kafse dhe përfundoi sot me marrjen e vendimit. Ne kemi rënë dakord në kryesi që të vazhdojmë me ekipin që kemi pasur të kryetarëve të bashkisë, që do të thotë që në skapar do të jetë Adriatic Mema, kandidat për kryetar, në Poliçan do të jetë Adriatic Zotkaj, në Berat Ervin Demo, në Dimal do jetë Juliana Memaj, dhe në Kuçov Kreshnik Hajdare. Njëkohësisht kemi plotësuar edhe emrat e këshillave, kemi një listë këshilltarësh përfaqësues me balanc gjinore pa diskutim se është kërkesë ligjore, por jemi kujdesur që të kemi përfaqësues nga të gjithë njësitë vendore brenda bashkive, profesione, mosha të ndryshme, kështu që besoj është një listë që do përfaqësoj çdo bashki në mënyrë dinjitose. Faleminderit.